Një njeri pa origjin historik dhe kulturë është si një pemë pa rënjë, por kjo shprehje nuk vlen as pak për Ardianin, i cili ndonë se kishtë ndërtuar të gjithë jetën e ti në Itali, e kthen të shpesh kohën pas nga Shqipëria. Për këtë arsye, ndodhet sot këtu, në vendin e ti, aty ku duket se jeta e ti merr vërtet kuptim. Ne s'futemi dot tani. Do t'japim derën, Dali? T'japim derën? Hajde. Hajde, japim. Habit. Tu? Të dali. I qërit. Lërë se ta e levizu, vetëm thuaj ti mua qa duhet bëjo. Verën e më tak. Po stresin e ke larguar me këto? Stop stresin, no. Ska stres, e? Tu janë qëtësi, paqe? Janë paqe në dëshuri. Hajde, dollën, dollën! Sa dali 2-3, pa dalin tërë ato. Flasin me njëra tjetërën kur bëjnë këtë zhurmë, në? Kombinojnë. Ja u kem suar, ja u kem suar? Jo, e flasin vërë dhe... Po këto e kam me bilbili fillim. Si me bilbili? Ato vjetë i mësohen me bilbili, i bje bilbili vini. Dhe të afroheshin ty? Dhe të. Po pse nuk e praktikon në si gjë? Po se praktikohet se këto u rritën shuteshi. U rritën të lira? E. Po ku e ndanë ti se cila do there dhe cila jo? Ajo duket ajo që është me madhe theres. Ajo që është me madhe? Me peshe. Sa është rosa më me peshe këtë patër? 2 kg, 2 kg, 2 kg gjysë. Një peshe theru. 2 kg e gjysë, e? Dhe edhe 4 kg. Ka njërës që marrin rosë për vitërin? Si marrin. Blenë gjitha. Në shmishë më cilësorë. Sa shkon një rosë? 20.000 lekë. 20.000 lekë, e? 15.000 lekë, varët. E pjegur vetë 20. Që ta marrë shumë pa theru, 15.000 lekë. 15.000. Hajde shkojmë pak tek rikat. Hajde. Futemi do të atyr? Futemi në shumë. Ka patur rosa që t'ka ndjekur këmbas, këmba këmbas? Se bukur rosa ku më ndjezi du. Shtë një rosa mjes për mjes për mbes distat i të shpia. Si? Ga, do në të mhande. Që do në pes. Edhe ndishtë vetëm ty? Edhe bukur rosa ku më ndjezi. Sa e bukur. Po tjetër që ke rritur? Zojt e iri, kime të brama. Qa është zojt që zojtë? Hini. Hini. Qa e janë këtë zë? Ata janë bënë shumë mirë për të therë. Kë pëlqen ti më shumë e ndjekur? Rosa është... Rosa është më mirë, da. Po tjetër qa... Ajo është si pullë, si zog pulle. Po tjetër? Rosa është edhe badja i njalla këtu. Edhe njallë? Njalla, loroku e i madhi. Edhe bena 20 kile. Po dera, ke, vitë? Derat i kisha i hoqa. Pse i hoqa? Po berin shumë rëmuj, ani rosat. I ndihim e vrapit, i stresonit. Tua. Po. Po emra u vendos kafshëve? Po emra e ato dhe një ushtëri. Ore nuk e kam vetëm të këto, të derat. Të derat i vendos e emrat. Qa emrash? Radhe në pari vendos e emrat e politikanve. Si emrat e politikanve? I vurat sa emra kështu, po thash që thera dhe Monikën të fundit e thera. Kë? Thera të fundit? Monikën. Si... Po pse, u ishe vendosur emrat e politikanëve? I vendosur emrat e gjithë. Cilat emra? Po të Salës, Likës, Erit. Fund të pare, pas ta i thera të gjithë. Po pse e le Monikën të fundit? E lasëm i të keqë, si ishe me buka. Mos u mërzitën derat, që i vendosur emrat e politikanëve. U mërzitën të atjeshtë, duke. Merresh me politikë, Ardian? Jo. Fare, ës? Të pëlqen fare? Nuk më pëlqen fare, sepse... Jo se më pëlqen fare, po këta janë njëri njerëz. Këtu nuk ka barazi, nuk ka drejtësi. Të lotë shëndetje apo vapa? Po dhe shëndetje dhe vapa, dyja. Po për shëndetje si da bësh? Po do bire që do bej. Po dhe unë uj pije, mu u shëndet, bërë, jam shkëri. Unë plasa. Po si ka mundësi? Ti gjemë dhalë për pipo bitë fitë, kur i kënë shpinë duke ndu rrugë. Kur vetë ndarë për saj Afrikë, kur i fejën të plaka. Na, datë. Qa të këtë? Vedëm maman ke e gjallë? Vedëm maman, babaj në ka lena.
Atë është që që e pas lënë uratën. Nuk ka gjë më shtrenjtë se. Se nëna? Po. Ke qenë i lidhur me nënë? Jo, shumë i lidhur, po e shofë të ashtë që larkë që atë mungoj e mi gëmendje. Se është e vitë mi njeri që më pretë, më përcjellë, s'kam njëri tjetë, si kam të një dëli njëzit. Po, qarë do t'i thoje ti nënës? Jo, unë që t'i them, gje që me shtenë për mua jo është, ajo dhe ka lamajt e mi. Familje ime. Po, kur shikon këto lajmet për shumë të fëmijëve që braktisin nënën, strin me nënën, e vrasin nënën? Ta si janë fëmijë, të zbet fjallë për njerëz umane, ta janë kafshet, pa rrithet nëna, rrithet babaje, ta i vrasin i presin. Pas kanë, ka shidukimi, që të temë të kanë marë jetën për sprafti, janë të smurë me ndorë. Se nuk rrithet nëna, e gje e fundit në jetë që unë mund të mendoj. Bo, ose kam shkurë në përmando njerë, jetën tive. Kush ka ndikuar më shumë të ty, nëna apo babaj? Babaj. Babaj, e? Plako, bëjë mamë, ka gjeni urtë shumë i mirë. Njeri e mënë qërë? Shumë, parë. Ishte bori mirë, jo sa ishte babaj, mëse kur vdjesë të ndjetë i bori mirë, po. Pa. Babi ishte pak fjallë, e më bërë dhe të vrisën me pambukë. Ishte i borë të pjesh, desh. Ju Ardiani këtë një qenë vetëm dy vlezër? Dy vlezër, dy motra. Edhe dy motra? Po motrat këtu, apo? Jo, në Torino. Edhe të rojqët gjithë atë jam. I të rojqët gjithë? Gjithë familje. Po nënën se me ndove ndo njëherë të të rinjë? Dhe nënën e me ndove. Dhe nënën dhe babaji. Ja me pashaport italiana dhe të dy. Po për tjetuar pëse nuk zjodhën tjetonin atje? Nëna zdo, as babaji zdonte. Zdonte? Jo. Po pëse nuk donin? Nuk donin Italinë, fare. Janë aqë mirë, ishin se si më konda gjepë, nuk donin. Ta kam jetën e tyre. Po është vendi që jetë shpia jote. Si të thrasin ty? Ardiani? Edhe në fshatë këtu, të shqit... Edhe kurse ta shpis, të në Ardian Beu. Ardian Beu, e? Po më përpara? Më para dhe që më... Ardiani Mizës, e? Ka marrë ferrat e Mizës. Ferrat e Mizës. Qa do i thoje njerëzve? Qar do kishe ti patur ti dëshirë ti thoje njerëzve? Unë kam vujtë shumë njetë. Kam parë dhe të mira dhe të kia. Kam bredhë gjithë botën, nga meri iku, kur s'kam vajtur. Në fërë njerëzit nuk është para e gjithë shka. Ti është një mënyrë për tjetur mirë, të kemë njerëzit lehë. Janë këthyrë njerëzit në... kanë umur vlerët familjarë, janë këthyrë në arbutër. Nuk kam me. Ka njerëz që mendojnë për shumë që ti ke shumë lekë dhe të vitë të kërkojnë para? Për mua? Ha? Për mua e di se jam miliardarë në kokë referenckës. Për të sotit, me i varfri fshatë jam unë këtu, të këtë fshatë këtu, me i varfri. Këta e di se ku ta miliarda, që kam unë, kam 5 rosa kam, dy pula dhe peshpull, që kam unë. Po këshu thonë gjitha taj që kanë, që s'kam? Jo, ma për zotin, po të kisha të thoshe, për zotin. Po s'kam sepse nuk edhe të duesh t'kesh nuk kam, unë pse po të kisha bërë, në të shpite vogle. Po do thonë njerëzit dëshojnë, po pse o kotin ba rosat kjo, se s'ka? Jo, rosin e mbaj për punën, duhet për punën, do t'i therë, do t'i shesë, do t'i bej. Ti thuaj që s'ke për të qenë miliarder? As miliarder, as milioner. Unë jam akoma me borgje. Si ishtë? Me borgje? Por më ngordën 6.000 rosa. Me la gripi shpendve për 3 vjetës. Pa. Së më ndimoj njeri nga, as ka shtetja, as ka privat, as një. 200 milion lekë, dem. Ato ishim, ja, si të ngordin të ështin, 6.000 kërër. Në gjina? Së dimoj njeri farë, asë njeri. Asë shteti? Asë shteti, mora me rrimë krema veta, bashavash. Për që da japi shteti, ku ka shtetu? Që da t'japi? Ska vizituar në një politikan? Rama ka ardhë? Për s'ka ardhë, më kështë da vjenë. Se thonë që i ban mirë këta... Me rosakë? Jo, këta që du t'be agriturizm këto, kështu thonë. Biznesmen edhe i përkra. E, dhe së takon do të këtë vesh. Pse se takon do? Po së takon, aja e kam dërruon, 2-3 e-maile atë, E-maile? Ashtu, të adrese që ka aji. Së t'ka këtyre përgjigje? Jo. Sa? Qa i shkrujte? Tur dërosh këtyre që të nga shikosht, nga begeni se shikë. Kur t'bje i radha këte, jo t'vishka stire për mund. Se mendojnë që po erdi kryeministri, ecim punët vaj, e? Jo, po erdi kryeministri, të pak dhe nga je shef, njëri ju që do të punoj, të bejët si për partë, përparoj, mase i thot këtyre gjore, vazhdoni praktikat me këtë zotërinë këtu, ta bëjmë bukur këtë vend. Se kjo është për të mirë e komunitetit, mirë dhe për mua. Po të bëjmë këtu, që të vinë njerëz, vinë këtu, vinë turistët, s'kanë
Ja, në vim e kamionat, a i ke mrapsh. Se s'kan ku nga zgro pas ke ti, as gjepri gjehet. Ardian. I nderuar. Falenderoj. Faleminderit. I besoj të vazhdosh punën tënde. Punën do vëjë në tënd. Vazhdoj punën time. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.